Kryedemokrati Lulzim Basha ka inspektuar situatën e përmbytjeve në Shkodër. Ai teksa vizitoi banorët e përmbytur në zonën e Nën Shkodrës, ai ka bër apel të fortë qeverisë dhe kryeministrit Rama që të shpallë gjendjen e emergjencës. Sipas kreut të Partisë Demokratike, mos shpallja e gjendjes së emergjencës është papërgjegjshmëri dhe kriminale. Kjo është situata, kjo është një vështirësi.